Përshëndetje miq, këtë video do t'ju tregoj si të ndërtoj një havi. Për të ndërtuar këtë havi ne nevojitet një kantilet makine, një shufer hekuri, cilin e kemi shpuar me trapan dhe i kemi bërë filetin sa fileta e kantiletës. Ne nevojitet 2 filla, një copë bakri dhe një karikuse e cila është domosdoshmërisht 80 amper. Le të vazhdojmë, marrim shufrin dhe vidosim kantiletën në shufer. Marrim njërin prej telave dhe vidosim në fundin e kantiletës. Marrim telin tjetër dhe lidhim në kokë të kantiletës. Kështu kemi krijuar një havi. Tani lidhim njërin fillet, lidhim me fillen e karikusit. Dhe vazhdojmë të krijojmë spirin për të hulluar majën që do të shkojnë kallaj. Ne që po ndërtuam këtë. Tani ndezim karikusin, presim pak që haste. Dhe shohim që kantileta ka nxehtë. Marrim një pllak për provë, një pllak elektronike. Shohim që shkojnë kallaj. Në këtë havi në nevojitet për shumë projekte.